Një dit pas deklaratave të krye prokurorit Adriatik Lala se ka prova konkrete për ullje në avionve në gjadër dhe përdorimin e infrastrukturës ushtarake në trafik droge, ka ardhur edhe reagimi Ministrës së Mbrojtjes Mimi Kodheli. Numër 1 i ushtrisë shqiptare ka drejtuar një pyetje numrit 1 të akuzës, të tregoj se në cilën periudhë janë ullur avionet në gjadër, apo kudo tjetër në Shqipëri. E falenderoj prokurorin e përgjithshëm për përgjigjen pozitive që i ka dhënë kërkesës tonë për të investiguar. Do doja vetëm ta pyesin prokurorin e përgjithshëm për cilën periudhë bëhet fjalë. Pas dy deklaratave të forta të prokurorit të përgjithshëm për prova konkrete për trafikun e drogës dhe një tjetër ditë më parë se po hetohen çështje që do të ndryshojnë fatin e vendit, në Ministrinë e Brendshme është zhvilluar një takim mes ministrit Sajmir Tahiri, drejtuesit të prokurorisë Adriatik Lala, kreut të shërbimit informativ Vishu Ajazi Dika dhe drejtorit të përgjithshëm të policisë Artan Diri. Nuk u dhanë detaje për çfarë u diskutua, por deklaratat e Lallës dhe informacionet që disponon Shish për trafikun e drogës mendohet të kenë qenë tema kryesore e takimit. Megjithatë, ditët në vijim pritet të ketë surpriza, duke qenë se kjo është hera e parë që katër krerët e institucioneve takohen pas dëmit të akuzave të trafikut të drogës.